Kene 2 milion euro, sigurisht bëra me djersë. 2 milion euro pa djersë, kush nuk i ka TV Turp. Duket se ka presion shumë fort të do ishi dorë Dirama nga Ministria Fiskale, apo jo? Nuk më duket, nuk më duket. Gjithsesi, tregon nga momenti kur një kryeminist artikulon në këtë mënyrë skandal i madh. Përveç Ministrisë Fiskale, çfarë mjeti tjetër ka garanci e Dirama ndaj? Se ti thua që shkon deri tek Dirama. Përpos Ministrisë Fiskale, çfarë mjeti tjetër i krijon pushteti mafias? Që të krijoj, domethënë që të kaloj, po ja, për shembull, do të ishte kjo një shumë interesante fakti. Her pas here kapen ke skanerin në kapën në mënyrë të rastësishme, ose e kap qeni. Një kontener me kokain, 400 ca kile, 600 kile kokain. Si që ndodhin rastin e mamina, si që kam? Si që ndodhin vazhdimisht. Si që ndodhin vazhdimisht. Në fakt, e i qeni që e kap, apo rapiskani. Apo në banane. Ashtu, apo në banane, ku do, ku e kap, tini të bindur që është informacion. Nuk është rastësi, nuk është qeni që ka shu. Ky qeni që ka kapur është diku tjetër, është në anën tjetër të globit dhe ngarkesa është e kontrolluar. Pyetja e parë që bëhet është pse bëhet që nga viti 2014 deri sot pse nuk është bërë përpara. Ka një statistikë policia shtetit në Shqipëri, ashtu sikurse e ka dhe departamenti i krimit organizuar në shërbimin sekret shqiptar, siç e kanë dhe shërbimet partnere që operojnë dhe bashkëpunojnë me ne në Shqipëri, që në vitin më të keq dinamika e kokainës në Shqipëri ka qenë 10 kg të kapura, 10 kg. Që do të thotë, 1/10 mund të arrit kapet, do të thotë që kanë kaluar 100 kg janë konsumuar gjatë gjithë vitit në Shqipëri. Kjo ka qenë viti më i keq i kokainës në Shqipëri. Ka qenë problem heroina, ka qenë problem sigurisht shumë i madh, kanabisi me sipërfaqet e mbjella të magazinuara etj. Po kur kokaina? Sepse nuk ka pas garanci politike. Nga viti 2014, pak muaj mbasi Edi Rama ishte në pushtet, këtu filloi të krijohet problemi i kokainës. Dhe kokaina nuk vjen në mënyrë të rastishme. Kokaina nuk vjen pa patur dhe nuk insiston të vazhdojë të qëndrojë këtu pa patur garancitë në nivelin më të lartë. Mund të thot nuk dija gjë për inceneratorat, mund të thot nuk dija gjë për Sajmir Tajerin, mund të thot nuk dija gjë për të 19 kriminerët që ka futur vetë me dorë në parlament. Kësaj nuk i thot do t'jo, që nuk e dija që vendi është kthyer në një dispeçeri të kokainës, duke mos pasur asnjë eksperiencë të mëparshme, të paktën jo në këto përmasa, ka qenë çështje shpaçatorësh të vegjël, këtë nuk mund të thot që nuk e di.